Në një prononcim për televizionin Uskana, drejtori i Qendrës për Kulturë në Këshov, Mazlam Osmani, ka bërë të ditur se Ministria Kulturës dhe Qendra për Kulturë në Këshov, me një investim të përbashkët prej 700.000 denarësh, e ka rritur cilësinë e ndryshimit në salën teatrale dhe ka krijuar kushtet më të favorshme për prezentimin e aktiviteteve kulturore në përgjithësi dhe të shfaqjeve teatrore në veçanti. Po mund të themi lirisht se këtë vit kemi kryer një punë mjaft të madhe rreth ndriçimit të sallës teatrale. Projekt ky i financuar një pjesë nga Ministria e Kulturës përmes programës vjetore me 5.000 euro dhe një pjesë tjetër po aq mjete janë darë edhe nga Qendra e Kulturës, me çka shpresojmë se kemi kryer një investim i cili gati ndodh pas 40 vitesh. Salla teatrale ka pas një ndriçim të thjesht, nuk ka pas ndryqim me cilin do të këshim mund të sjellim shfaqje teatrale, dhe ky ka qenë një nga problemet kryesore me cilat që janë ballafaquar trupat e ndryshme teatrale kur kanë dashur të vizitojnë Kërçovën, sepse është dashur të sjellin komplet ndryqimin prej qendrave tyre. Tani me këtë investim, i cili është i përbërë prej një miksete, cila do të përmban mundësin të lidhen deri në 96 reflektora dhe atë që kemi siguruar ne për momentin, sepse normalisht investimi nuk është edhe aq i madh, kemi marrë 24 reflektora të llojeve të ndryshme, të cilat një pjesë janë pjesa më e madhe janë për shfaqje teatrale, por kemi marrë edhe reflektora LED, siç njihen, për atmosferë, që të cilat mund të përdoren edhe për aktivitete të ndryshme. Dhe me këtë investim besoj se qytetit Kërçovës i hapet një mundësi e madhe për të na ardhur shfaqje të ndryshme, qofshin ato profesionale, por edhe amatore këtu në Kërçovë, që besoj se do t'i kemi në të ardhmen. Ndërkaq, aktori kërshovar Rahim Ramadani vlerëson se sistemi i ri i ndryshimit në sallën teatrale do të krijojë kushte shumë më të mira për prezantimet teatrore, sepse ky ndryshim i plotson kriteret profesionale të shfaqjeve teatrore. Thonë që pa dritë nuk ka jetë, kështu që ndryshimi është një prej komponenteve kryesor tek pjesa teknike e teatrit. Absolut që është shumë e rëndësishme. Derim tani prej ndërtimit teatrit me sa di unë, fakt Pallatit Kulturës Kërçov është hera e parë që vendoset sistem, rreth 20 vite po, për herë të parë vendoset sistemi i ri i ndryqimit. Me të vërtet, si njeri që jam marrë me artin dhe kulturën, për këto gati 5 vite kemi pas, ka qenë problem kryesor teknika, futu edhe zërimin, edhe ndryqimin. Unë si antari bordit njerë, po pas ta edhe njeri cili merëm më profesionalisht me këtë punë, kam insistuar shumë dhe falenderoj drejtorin që më ka dëgjuar. Ja pas 2-3 viteve punë kam përshtypjen, sot jemi me ndryqim profesionist dhe mund të presim shumë artist, shumë shfaqe, shumë teatro, krahapur dhe pa asnjë problem. Të presojmë që kemi sa më shumë aktivitete, sa më shumë shfaqe. Për gjithë atyre miqve të mi që kanë ardhur këtu, kanë dhënë shfaqje, kanë thënë që kemi një prej sallave më të mira në Maqedoni, kështu kanë thënë, e kam vlerësuar ata, është kompakte, e mirë, e vogël, me një akustik shumë mirë, teatrale, e afërt, shumë e ngrohtë, i mungonte teknika, ja kur zërimi, ja kur ndryqimi, tani pritet prej nesh, çojmë çka do bëjmë.